Ilir Suli ishte 37 vjeç kur mbylli karrierën si peshngritës. Ka qenë 11/11/2011, mbajmë se ka qenë ditëlindja ime në Paris. Sot është largimazhi të nën kampionit të Evropës në vitin 2000. Prej shkurtit të vitit të shkuar, punon në Ministrinë e Mbrojtjes si specialist për rekrutimin e ushtarëve të rinj. Ushtarët çonë të rinj që janë me pagesë shkojnë për zonën e Tiranës. Nuk është një punë e lodhshme. Me ish kolegët nuk mban kontakte. Edhe pse ishte një ndër sportistët më të famshëm në vend, me rekordet vendosura dhe medalje të fituara. Bëra çka qëm shkurtë. Si është jam bërë pak në atë ka fazin tim, si thonë. Që pas mbylljes së karrierës si sportist, deri në nisjen e punës në ministri kaluan 10 vite. U shkëputën nga peshngritja dhe derisa fillove punë këtu. Çfarë bëre, me çfarë u morë? Si është merr një frymë, çfarë mund bëj njeriu? S'mora më asgjë. Tashmë zhvillimet në sportin shqiptar ishte nga jashtë. Po çishe për veten time do nxjerrje komplet. Po e vërteta është që për sportin kam bërë. Kam bërë fusha, kam bërë pagesat mira, kam bërë shpërblimet mira, kjo është e vërtet. Dhe të shumët besoj janë të knajshme. Në kërkojmë qishë arme në thjeshtë, jetojmë si njerëz me dignitet në vëndin që kemi dhënë. Kajshë, zi më shumë. Vazhdojnë që ndronë thirjes që të largohen? O, nuk bëjmë brapo, po me gjitha të shof dritë fond tunelit. Por a fitojt jetesa në Shqipëri si sportist elitar? Kam marrë diku tek më gjitha garat për imbledh, Europian, MSD, botror, mund të kevaj diku të 70 milion. Organizatorët e eventeve, jepnin, përveç medaljes, merri gjë tjetër? Medaljen dhe asi gjë tjetër. Ti jepshin dhe i çantë me një bluzit, souvenir. Kur shkon në aktivitet botror, Europian, në Olimpiat, dëron vëndin, dëron flamurin, dhe flamuri, që janë njerëzit, ata të paguajnë. Pra, janë para shteti dhe para sponsor. Para shteti dhe sponsorës. Aktualisht në Ministrinë e Mbrojtjes punojnë kampioni e Europës në atletik Luiza Gega, peshngritës Ibriken Çalja, judistët Nora Gjakova, Distre Krasniqi dhe Indri Çullaj, si dhe atleti Ilir Këllezi.